Mes me shte këtu, nga vendet tjera. Edhe me pa ndoshta ma shumë dashuria, se paraja vjen. Po, dashuria në qofse në mungon, paraja nuk din as gjo. Se, si thot i plak i urtin, atëke, shtratin të ablej të mirë, po gjunjës të ablej. Dashurin të përmen, po so moshkuj, femna tuna, kanë shku pe një, kërkon pe dit, kërkon me lula, janë takun në aeroport Gjermonijës, dëmë, se ka një, se ka ditën, qëfar dashurin e ka posa të mëre? Qëfar dashurin e ka posa? Jo e një tri, se këni... Po dashurin që rrën nga shpyrtin, nga zemra, jo për dashurin e këty në farë... E rjetën sociale! Pa jo e portale, Allah, na për lasin për dashurisë, po, se na kemi djemë të shumë të bukë, kemi vajza shumë të mira. Jemi një popull arian, jemi një popull i barë i pasrë, jemi një popull që kemi kulturë dhe kemi traditë. Edhe kemi një, si më thonë, bota në kohë njëve lakmi. Jemi pak, jemi pak. E dashuria e manë tokën, dashuria e manë këtë venë, e dashuria e shtonë këtë venë. Por shkallë e thomë shpesherë në nëna tonë e jenë edhe heroina. Pse falë tyne këtë natalitet, oshtu edhe rujtë këtë traditë, edhe sëta deti mbjetun gjitha sakrificeve, gjitha sprova ju mbjetun na. Me falë me rininë që kemi pasë. Dashuria do të mbrizatoj. E mbas të e vje parja që do me më bukë, do me bostë në darë fillo puna. Fillo puna se na prindë të tunë kanë jetu halja, maran edhe kanë punu dhe kurë se kanë humë vëlletin. E sot që kemi së si që zotit, gjitha gjitha kemi këtë sot me standarde shumë të larta. Qdo familje sot mund me thonë s'kam, po veshën e ka, bukën e ka, fjetën e ka, po në fundit se në blinë një kërë 100 vjera, se një kërë 2-3 vjera e blinë, edhe hecë. Po dëmë në pas dashurin ndaj vendit tonë, ndaj jetës. Qëtash të ki duhet, duhet. Po, tha. Sta shë pajtu me neve. Po, gjë që shë pajtu me neve, unë nuk jëmë të full. Po, unë po të thomë. A po? Unë po të thomë. Kësa në jeka, pak. Unë e realitetin për thomë. Dashuria krijuhet. Dashuria në që jëmë por. Sen, së kërë. Krijuhet, bre. Krijuhet, bre. Krijuhet, bre. Po, edhe për të thomë. Se, këtë, bre. Urnane, qëka kohë? Si, jeni të e galu? Poj, mirë, falem dhe. E kam një pyetje kështu, dashuri apo para? S'kam komen, kush.